Ligji shumë debatuar për komisionet etimore, ndryshuar në mënyrë të njashme nga majoranca, ka marrë dritën jeshile të dekretit presidencial. Bajram Bega i mbroti vendimin përmes një njoftimi publik, ku sqaroi se nuk ishte gjetur element që binin ndesh me kushtetutën, që do të legjitimonin kthimin e ligjit në kuvend. Cënimi i transparencës ishte një nga shqetësimet kryesore nga opozita, por presidenti Begaj flet për raste përjashtimore, teksa pohon se nuk ka gjetur shkelje procedurale gjatë miratimit në kuvend. Formulimet që përcaktojnë me numërtim rastet kur mund të zhvillohen bledhjet me dyert mbyllura i shërbejnë në transparencës, sepse nëpërmjet kufizimit të rasteve disiplinojnë vendimarrjen e komisionit dhe reduktojnë mundësinë e abuzimit me këtë mekanizëm. Rastet e përmendura në ligj janë përjashtimore dhe secili prej tyre i shërben mbrojtjes së një interesi tjetër kushtetues ose ligjor. Edhe te procedurat e ndjekura nga kuvendi, Bega i pohon se nuk ka gjetur probleme. Presidenti pranon se ka regret sa i përket marrjes së provave dhe thirrjes së dëshmitarve, por nënvizon se çështja nuk është në një nivel i kushtetues. Është pretenduar se rregulli i ri për marrjen e provave dhe thirrjen me vendim të ndërmjetëm të dëshmitarve është antikushtetues, edhe ky pretendim nuk i qëndron kontrollit kushtetues. Është e vërtetë se dispozita për marrjen e provave dhe thirrjen e dëshmitarve me vendim të ndërmjetëm formon regres në raport me ligjin e mëparshëm, i cili kryerjen e këtyre procedurave nuk janë nënshtronte votimit, por çështja në vetvete nuk ka lëndë kushtetuese. Ndryshe mendon Gazmend Bardhi, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, në një deklaratë për mediat e quajti presidentin se të njanshëm, dhe shtoi se akti i tij thellon krizën politike në vend. Kreu i shtetit lejoi Edi Ramën ta keq përdorte për të krijuar një tjetër alibi të dhunimit të të drejtave kushtetuese të opozitës. Sot presidenti i Republikës humbi përfundimisht shancin të jetë mbi palët, të jetë përfaqësues i unitetit popullit, të jetë garant i funksionimit kushtetues të institucioneve. Sa i përket lehtësimit të dialogut mes palëve, presidenti bëhoi se nuk mund të ndodhte përmes procesit të shpalljes së ligjeve, por Bardhi shprehet se Bega do ta kthente ligjin nëse do të merrte dakordsi nga majoranca për dialog mes palëve. Shpallja e ligjit sot është bërë bazuar në parimin që nëse Edi Rama do t'jepte dakordsinë për ta rishikuar ligjin, presidenti i Republikës do të gjente argumenta kushtetues për ta kthyer atë për rishqyrtim në kuvendin e Shqipërisë. Këtë thot njoftimi për shtyp i presidentit Begaj. Bardhi njoftoi se deputetët demokrat tashmë do të kenë edhe një betejë të re në gjykatën kushtetuese, ku ligji i ri do të tentohet të goditet.